Futi jam marrë për pak. Futi jam marrë. Ku gjatë këtë energjie pas ka pas. Kjo marrë dhe pjuku kam do këtë pësi i keq. Qa s'po mytë të të marrë. Ej, on hack të bu, on të shka hack, spam, glitch. Apo sep të ku... Mish, o... O, pik nina, piku më ka vro, se kom po iq. Se kom po iq piku, ej. Ndikush ndim, ej. O, oh, ku me lypë më ndim, ketë kokan, gjak kokan këta të mint. Shit, mes, shumë keq, ha? Qaj ati pusht? Uff, ta është në me ndokët që se më shkën kje kuqja poshtë eci, ha? Hmm, oke, okay, që ke loja heci pra, që po shkët... Jo, Victory, fitu!